إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهدي الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام، إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله تعالى، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. ثم أما بعد، فالندريمت تاكوين الله تمادروار أتا فالندروين بريتين ديهم غفالي خركوين دشمويم سنوكا تاذروار متدريت بروش الله dhe dëshmojmë se Muhammedi sallallahu alaihi wasallam është robi dhe i dërguar i tij. Të nderuar vëllezër, Allahu i madhruar na e ka dhënë udhëzimin universal, gjithëpërfshirës, të cilit nëse i përmbahemi s'ka dyshim se jeta jone kësaj bote do të jetë e këndshme, e mirë, do të ketë kuptim, do të jetë plot për plot me kënaqësi, po mbi të gjitha edhe do t'i sigurojmë vetes shpëtimin dhe lumturinë në botën e përjetshme dhe të përtejme. Allah i madhruar në Kur'anin e tij famë madh në këtë udhëzim madhështor, cilin e ka filluar ta shpall mund muajin e bekuar të Ramazanit, na udhëzon edhe thot: ja ju helledhina amenu, o ju që keni besuar, një thirrje jashtë zakonisht për gdhelse edhe e mirë, i të kullahe haqqa tuqatih, respektojeni Allahun dhe keni frikë ndaj ti, ashtu sikur se e meriton ai. Vëla të mutun në illa wa antum muslimun, dhe në asë një mënyrë mos vdes një ndryshe përveç se duke qenë musliman. Duke qenë se Allah i madhruar në përgjithsi veprat i vlerëson simbas epilogot, simbas përfundime, nga se jeta e njeriut mund ketë periudat ndryshme, njeriu mund kalojnë situata të lojlojshme, dhe Allah i madhruar me mshiren dhe mirësin e vetë shpesh herë nuk i merë parasysh ato që kanë kalu e që nuk kanë qenë në regull, por i merë parasysh ato me cilat njeriu ka arrit me e përmbyll jetën e vetë, po sa qërisht nëse këte e ka bo ashtu si duhet, pra konform kënaqësi sa Allahut fuqiplot. Dhe duke qenë se theksi edhe kujdesi jon duhet të bije mbi përfundimin e veprave tona, Allahu i madhruar mu për këte po thotë dhe mos vdis një ndryshe përveç se duke qenë musliman. Dikush me dashtë me e keq kuptu këtë ajet, mundet me thonë, po më vërsisht pëse sështë e drejtë kjo hiq, mundet me thonë me rëndësi koka pak para si me vdek, thuj la ilaha illallah, thuj unë jam musliman edhe po pendohna, ama para asaj bënë qka të dush. Kjo është kuptimi i gabum i kësaj fjale, i këti udhëzime. Për arsye se në tonë edhim se vdekja në shumicën e rasteve të njerëzit vjen pa para lajmërim. Edhe vdekja ndodhë për një qast, që do në thotë shumë shpejt ndodhë, e nuk mundët, nuk e ka komoditeti, nuk e ka luksin askush prej neve, që me ulshu derin atë deregje, po bojë qka du se dikur në plesni janë isi falna, ose dikur në plesni filloj bohëna buri mirë, këthejna ka Allahu edhe Allahu po më pranoj ka. Edhe shumë e vërtet që Allahu pranon. Mirë, po cili prej neve e din se do të arri pleshni? Cili prej neve e din se edhe sa ka afat me jetu? Tu e pas parasysh se shumë njerëzit vdekja i ka befasu. Ka bo plane, e s'ka arrit as një përqindje të vogël në realizimin e tyne, për shkak se i ka ardhë vdekja kur nuk e ka prit.
Andaj, mos vdesni ndryshe përveç se duke qenë musliman. Kjo porosi madhështore e Allahut fuqiplot. E ka kuptimin, mos jetoni ndryshe përveç se si musliman. Nga se kjo është garanca e vetme që ja mundson njeriut me vdekë si musliman. Nëse ti prej kohës kur je vetë disu, je bo mosh rritun, ke fillu me i marë vendimet vetë, se e ke kuptu jetën. Prej ati momenti, thuj o Zotë, unë jam robi jëtë, edhe po të pranoj ty për Zotin tim edhe për autoritetin suprem, qka të kërkojsh ti prej meje, unë brenda mundësive, dhe në thotë ti i din ma mirë se unë mundësit e mija, po brenda mundësive krejtë du me i qunë vetë. Edhe kur vendos njeri u kësisoj me jetu, e kom thonë disa herë me la që zbohët, i pagabushëm nuk bohët, për kundrazi, gabimet janë shumë të natyrshme të njeriu, por do të me uru edhe me u mundu që ato me i lëshu në minimum, me i zvoglu sa ma tepër. Me u mundu mos me i bo me qëllim edhe mos me i bo me vetdije, e pastaj kur të ndodhin, prap e kemi derën qelë tek Allahu i madhruar me u pastru edhe me i shly ato, duke kërku falje prej Allahut fuqiplot. Dhe jo vetëm kjo, po nga njerë ndoshta edhe harrojmë me kërku falje, nga njerë nuk e dim se do të me kërku falje, Allahu prap na e jep mundësin që në përmjet veprave të mira me i shly ato të këqijat, sikur se thot i lartë madhërishmi në Kur'an, innel hasenati ju dhëhibën e sejiat. Vërtet, veprat e mira i menjanojnë edhe u azonë vendin atyne të këqijave. Dhe për këtë arsye njeriu, besimtari do të me qenë syqel edhe në momentet caktume tjetës vetë, nëse ka orë në një udhë kryç. Ka orë në një udhë kryç. A i do të me këshyrë për para. Edhe me thonë, Zotë, qka do që kom bo deri shtashun në këtë qast, po du me u liru prej asaj, po du me u gjvesh prej gjitha atyne të këshijave, dhe kom vendosë që pej këti momenti, deri në vdekje, të ardhëmën me e bo mirë. Nëse njëriu arrin një gjotë tilë me e thonë, jo veç me e thonë me fjalë, me e dëshmua dhe me vepra, me qëndrime, para prakisht me bindjen në brendin e ti, atëherë është e pamohueshme se Allahu i madhruar ka mja përmirësu edhe të kaluman. Fe ulaike ju bet dilullahu se i atihim hasenat, thot Allahu i madhruar, të këtilve, Allahu edhe të këqijat që ka i kam bo, ka mja u shëndru në të mira. Pse? Se ky rob ka vendos që jetën e ti me e përfundu mirë. Po e vrejmë të ndërru vlazën se, si kur me thonë, si kur sot, ose si kur para pak qasteve, kemi hynë Ramazan. Edhe është konkludimit të gjithëve, pa përjashtim, se shumë shpejt kaloj. Edhe shumë e vërtet, që jo vetëm kjo Ramazan, po gjdo Ramazan në themi kështu, shkoj shumë shpejt. Masandej, apo e vrejmë prej Ramazanit kalum, edhe derin këtë Ramazan, edhe viti ka kalu shpejt. Edhe 10 vitet e kalume, edhe 20 vitet e kalume, edhe kam përshtypjen se çdo njëri prej neve e ndin se krejt jeta po kalon shpejt, edhe për një me kalon shpejt. Për arsye se njeriu është në mes të kalumës edhe të ardhmës, me i thonë do të me prit, diçka 10 vjet, i thotë shumë gatë është me prit. Amo me i thonë para 10 vjet apo të qëtohet, thotë si djem do këtë, kanë kalu shpejt. Jeta kalon shpejt. Në mes këtyne ditve në cilat kemi jetu, qoftë ditët e Ramazanit, sot më është dita e 26, nota e 27, po edhe në mes Ramazanit të kalu me dhe sotit, edhe në mes gjitha aty në Ramazanave që kanë kalu, na duket se ka kalu koha shumë shpejt. Sikur është thonë, sikur me hynë një derë e me dalë prej një derë tjetër, Allah i madhruar i pytë do në ditën e kiametit që s'kan ditë me e shfrydzu jetën e tyne edhe si ja kan ditë vlerën, ju thot kem lebithtum fil ardi adet e sinin, sa vite keni jetu në tokë, sa vite ka zgjat jeta e juj, ata thonë lebithna jomen e u ba'da jomin fes elil adin, thot jo, qfar vite, kemi jetu një dit ose gjys dite, pyti ata që kanë numru, se na spedim, s'po na kujtohet, Allah i madhruar, ju thot, il lebithtum illa kalilen, leo ennekum kuntum ta alemon, thot për një mend keni najt pak, po jo me dit, me vite e në kona to, po pak me gjitha të ashtë, leu kun të më ta alemun, si kur ta këshit dit, si kur ta dinit. Dhe thonë njeri jo, është i paralajmërum. Allahu i madhruar, jashtë zakonisht mirë, edhe shpesh,
edhe në mënyrë efikase në para lajmëran. Në para lajmëran, në përmjet atyune që kanë jetu me neve e si janë sot ma. Në para lajmëran, në përmjet atyune cilët për çdo ditë vdesin, e na marim pjesë në përcjellin e tyne, në varrimet e tyne, shkojmë të pamet e tyne, ngushlojmë për ta, lutemi për ta, dje u konë me neve sot sashtë ma. Paralajmërim është kjo, se nesër, edhe ti sot je nesër mund është mos me kanë. Në paralajmëran Allah i madhruar edhe në përmjet Kur'anit, fëmë madhë, me ajetet shumëta, me paralajmërimet shumëta, sa që njëri ju kërë lexon Kur'anin nuk mundet mos me e fitu për shtypjen, se për një mend që ka në ka kalzu Allah i madhruar në Kur'an, është njëjtë si kurse me ta pasëdhon ty mundësin me jetu jo dy herë, po 10 herë. Se neve njerëzit në përgjithësi, në momentin e vdekjes, do t'i qelet një perde. E shenjë një gjoj e cila ka qenë e pa një oftën, edhe i bëhet e qartë. Do thonë, sot na e besojmë si gajbë, si të paprekshme, po çdo njëri në momentin e vdekjes e përjeton edhe e shenjë me sy. Kur varroset, prap janë ato përjetimet e qëndrimit në vareza. Kur rinjallet, kur del para Allahut. Tash njeriu kur i sheh bindet e thot o Zot, kthem veç edhe një herë. Kthem veç edhe një herë se kena me u bë të mirë. Rabbana akhrijna minha fa in udna fa inna zalimun. Disa bile ata që maskeçi kanë punuar këtë dunjë, thojnë o Zot, na nxjerr edhe një herë prej xhehenemit, edhe na kthe edhe një herë mbrapa se nuk bof shumë që shto që shjena dhe njerë, për një me jena zullumqarë dhe të këqi. Po Allahu nuk i lejan, pse nuk i lejan? Për arsye se në përmjet shpalljes, në përmjet Kur'anit, ne ka dhonë mundësin me e kuptu që vdekja, rinxalja, bota tjetër, është e pashmangshme. është e pashmangshme dhe ne, kur i lexojmë fjalët e Zotit fuqiplot, duhet bindemi, si kur me e përjetu. S'duhet me leju që me nëndodh me përjetu për mu bind në diçka, të e pas parasysh se na i kemi thonë Allahu ti e Zoti jonë edhe qka të thush ti është e sakt, edhe qka të në urdhrojsh ti ne i bindemi asaj, andaj edhe këto kur i lexojmë në Kur'an, kësisoj duhet të veprojmë me to. Për këtë arsyet ndërru vlazen, jeta duhet të trajtohet me seriozitet skajsha, për arsyet se është gjoja e vetme, e cila nuk kompenzohet. Çdo çast që shkon pa kthim, edhe s'kemi mundësi me e kompenzu edhe mallin e dunjas me e pas. Allahu na paralajmëron në Kur'an, thot do të ketë ta'til në ditën e kiametit, që krejt çka ka dunjaja, e edhe çaq me pas kishin me e dhon, me mujt me shpëtu edhe me u shpagu. Mirë po është një gjë e cila nuk ndodh. Andaj duhet ta shikojmë jetën me seriozitet, edhe të shikojmë ka e ardhmja, të mos bëhemi barr, të mos bëhemi peng e të kalumës. Çdo njëri gabon, dikush prej neve ndoshta ka bërë gabime të mëdha, edhe i duket vetja që çysh i dalun e Zotit përpara me gjithë këto gjunoje, me gjithë këto gabime. Mirë po prap, nëse e vesëm Zotin, çka thot ai për këtë punë? Ai edhe në këtë rast neve na ofron dashamirësi të skajshme, na ofron ngrohtësi, na përgdhel kur thot o robët e mi që e keni tepruar me gjunoje. Mos e humbë një shpresën nga mëshira e Allahut fuqiplot, se Allahu i falë këtë gjunahet. Në çdo mënyrë, Allahu donë me na embush mendën që prej këti qasti fillon me u bo i mirë. Thashtë, sot është dita e 26 e Ramazanit. Me qenë se dikush mund të mos e ketë agjeru as një ditë të Ramazanit. Do thonë 25 të kalumet edhe kje e sotit 26, kanë met edhe 3 ditë. Sot dikujt me ju mush menja dhe me thonë, vallaj bre, u bona pishman edhe po mjen shumë keqës këm agjeru. A bon me fillu prej nesrit? Qka do të me i thonë? Po që është zban? Ku shka që mundë ty me të pengu, me u lidh ti, me Allahun fuqiplot? Jo me i thonë, si pasoj e entuziasmit, po njëkosisht edhe e mosdijës, disa nga njerë thonë, ju që s'po falni, veç po nxinoni badi hava. Nuk do të me i thonë njerit ashtu, se e kini njeri i cili e ka obligim me u falë, e ka obligim me agjeru. Po agjeron, po e kry njënin obligim, këtë punën tjetër e kalon, ta shtim vese me i thonë, ban e këto, po i thonë, mos e ban asë këto që jetu e ban. Shumë gabim, shumë destruktive është kjo. Njerëzve du të mi u thonë, këto që jetu e ban, vazhdo me e ban, këto që e ki mon, gotë plëtësaje. Ajo që ka kalu, që ka bon zoti me neve, na nuk e dim.
A e dini vllazën që ka ndonjë që ndoshta edhe ka agjëruar, Allahu s'ia bën kabull, Zoti na ruaj. Ka ndonjë i cili falet, Allahu s'ia pranon për ndonjë arsye. Arsye, s'po thon palidhje, që na se dim. Kështu që nuk jemi na për me i thon njëri tjetrit e ka dalë se unë jam gjinushëm, unë e falna, unë jam kështu, unë jam drejtë më lart se ti. Zoti e din kush çysh i ka hesapet ose çysh i ka punë. Po obligimi që ja kemi borx na njëri tjetrit është me mujt me i kallzu njëri tjetrit për Allahun ashtu si duhet. Nëse thot dikush e çysh se unë s'po di, shumë kollaj. Çysh ki çefti me kon Zoti me ty. Ti ki çef Allahu me kon i mëshirshëm. Me t'i falë këtë gjunahet, me të qunë gjennet. Qëto janë dëshirat tona që i kemi për Allah, që ashtu prezentoja Allahun edhe ati tjetrit. Më thuj, unë e kom qef Zoti mu me më falë, amo ty s'kom qef me të falë. Se kjo është logika e beduinve, e ignorantve. Logika e ati që ka arte pejgamberi alislam dhe ka thonë, o Zot, veç mu edhe Muhammedin bëna rahmet, në këta më zbën rahmet. Ka thonë, pejgamberi alislam nuk bën, me i qitë kufi diçkaje që është shumë e gjonë. Rahmeti Allahut është i këtilë. Andaj të ndërru vlazën këtojnë për jetime që na do të me umundu me i nxjerë edhe prej ajeteve të Kur'anit që i lexojmë edhe i ndëgjojmë për ditë. Janë për jetime që do të me i nxjerë edhe prej këtyne qasteve cilat i kalojmë në këtë muaj të bekuar edhe prej dëshirave që i kemi që Allahu me na shpërbly. Po shpërblimi Allahut fillon tani në dunja. Shpërblimi Allahut për agjerim fillon në ditën e bajramit. Mos talojmë vetë sevapin e ahiretit, kur dalun e para Zotit, me thonë, unë e kom gjinu, o Zot, ku e kom pagesën, ku e kom shpërblimin. Jo, shpërblimi fillon ditën e bajramit. Këqyre vetën, ditën e bajramit, a jetu i falë 5 vaktet e namazit, edhe a jetu dalë në gjami. Na po e vrejmë, si do mos të netë të fundit, gjdo natë, kur dilsh, edhe pe i këtu, edhe kur po shkojmë tani, për në syfyr me shku, prej gjamis të madhe, masha Allah, plët rruga, djemë tri, vajza të reja, ku i në konë këta, në konë namaz natës, mirë shumë. Namazi i natës është një gjoshë shumë e vlefshme. Po ku janë qita të rije dhe ku janë qita qito të reja dhe ku janë qita bura? I ashtë Ramazanit namaz sabahit e namaz tjacis. Që pejgamberi sallallahu alajhi wasallam ka tregu kush e fali jacin me gjemat në gjami. Pas ta i shkon shpia dhe flen, heq mo, mës të mërzita. Qohet pas ta i vjen prap e fali sabahin me gjemat në gjami. Thot që ati njeri i shkruat si kusë me u pas falë të në natën. Ama ka flejt, ka kërhat, s'ka gajle, se i ka falë këtë dyja. Tash na qëto jemi të e synu, qëto jemi të dasht me arrit. Shpërblimi i Ramazanit filan ditën e bajramit. Lanë lëkum të të tekun. E shë vetën ditën e bajramit që je i devatëshëm. Edhe në vazhdim e shë vetën që je i devatëshëm. Edhe vepra tua është rritë kualitetit, cilësia, atëherë gëzohu se a i shpërblimi që të pretë në ditën e kiametit, s'mun është me e paramendu, as ka njëri që mundet me e përshkru. Ama nëse është e vetën që valla mas Ramazanit, u liga, u lodha, ja ktheva shpinën gjamis, e lash Kur'anin s'po e preku ma, nuk po bëj pun të mira, ju ktheva do punve të liga, vallahi aty do të me konë situata alarmante. Prapë nuk është për me i humbë shpresat, mirë po, aty situata nuk është mirë, do më thënë që kjo investimi i qisaj kohë nuk ka qenë si duhet. Inshallah Zoti i madhruar na përmirëson gjithëve, e na beqaton gjithëve. E na i fal gjunahet, e ata të cilët kanë vdekur, inshallah Zoti i mëshiron, ata të cilët janë smut, inshallah Allahu i madhruar i shëron. Ata që janë halle, Allahu i madhruar inshallah ja u lehtëson me rahmetin e vet. E them këtë që dëgjua dhe kërkoj falje për Allahut për vetë edhe për ju, andaj ju kërkoni falje se Allah është Allahu i mëshirues. Alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Ndërru lazën, është një hadith që në bën me mendu, edhe me mendu, shumë me mendu që ka përbojmë me jetën tonë. Hadith e shumë i mrekullueshëm gjithsesi, kur e ndizhon njeri e njën vetën mirë pse je robi i Zotit, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, ai që mendon me e bën i pun të mirë, do më thonë, seriosisht mendon, po për ndonjë arsye se bën, Allahu ja shkruan sa me e pas bo qatë punë. Nëse me ndonë me e bo, edhe e ban, ja shkruan 10 fish derin 700 fish derin shumë. Edhe e kundër ta, nëse me ndonë me e bo, e nuk e ban, një pun të kje që është fjala, Allahu nuk ja registran. Nëse e ban, ja registran vë qasë sa e ka bo, te e kje që Allahu nuk e shumë fishan në dëshkimin, pësa Allahu është i mshirëshëm. Allahu është shumë i mshirëshëm. Te e mira, po e shumë fishan, aqë sa na nuk dim me logari.
të keqja qaq, edhe ka mundësi me e falë gjithësësi. Shumë i kanë shumë kjo hadith, shumë i mirë. Mirë po, ajo që për një mendë do të me shqetsu zdo njonin prej neve, është një fjalë e ka thon Abdullah ibn Mesudi, njonin prej sahabeve të pejgamberit sallallahu alaihi wasallam. Ka thon, nuk bëhet helaç, nuk shkatrohet, përveç se ai i cili për një mendë është i gjykuar me shkatru, mu shkatru. Fjali e shkurt, po do me thonë se, ku e kanë zirë kë, qëto, të që kjo hadith e kanë zirë. Para me ndoni njerit cilit Allahu i madhruar për një vej për të mirë, ja e për 700 sevape. E pastaj kjo bënd qatë shumë vej pra të këqia, sa ato mja u mujt të mirave. Edhe kur del para Allahot, kur peshojnë vej pra të, rëndojnë vej pra të këqia, qka me i thonë këti njeri ma? Qfar mundësia Allahu për na jep? Katë shumë, 700 fish, e knejti 700 herë për bënd ma shumë, ti jo, po dikosh, kush do qohë. Për bënd, atëherë për një menë kënë njeri veç e ka zedhë vetë rrugën e shkatrimit se nuk është që Allahu, nuk është që Allahu e ka qu aty ku zdohat. Për këtë arsye, këto e në mundësit, me konë robi i Zotit, me konë robi Allahut, po që plotë është mirësi e madhe, se Allahu po t'jepë mundësit shumë ta jepë në Ramazan natën e kadrit, me e kompenzu ato që njerëzit kanë jetu për para me sheku i gjatë, na po jetojmë shkurt, ama ta jep Allahu mundësin për një natë me imrit të edhe të kusur vite. Sonte është nata 27, shpresa është pa janë ngul gurin, që sonte me konë nata e kadrit. Nuk e dim saktësisht, po e dim që në 10 natën e fundit, po në netë të tek, po edhe për këtë arsye i zmetin ja u bojmë këtë këtyne netëve, e nëse e kemi qëllu, edhe pa e ditë se e kemi qëllu, ajo të Allahu i madhruar regjistrohet. Pas kësaj, vjen ajo që e qëtë në shesh së të mrekullueshme janë udhëzimet e islamit. Agjerimi një ibadet shumë personal, shumë diskret, shumë i msheft, ama në fond do të me u kurorzu me diçka shumë konkrete edhe të përgjithshme, ajo është sadekatul fitri, ose zekatul fitri, ose vitrat që ju themi ne. Qka është ajo? Ajo është që ka thonë, dikush pej sahabeve, thot pejgamberi sallallahu alaihi wasallam, na e ka obligu vitrat tuhratul lisaimin wa tu'amatul lil fuqara'i wal masakin. Dy gjana, dy ndikime i ka sadakaja në përgjithësi e sadakatul fitri në veçanti. Agjëruesi me u pastru pej na gjunaat, me boni shpagim, kërshit diçka, ke gabu diçka. Edhe e dyta janë do fukara që, ato s'kan faj që janë fukara, edhe ata këshin pas qef me pas qushkiti edhe ma shumë. Mirë përja që Allahu i ka sprovu ata me varfrien, a ka sprovu neve me ta, që do të me u gjinë që kur të vjen gëzimi i ditës bajramit, bile që ato ditë me qenë të gjithë të barabartë. Me qenë të gjithë të barabartë, e shala Zoti i madhnum na mshiron të gjithëve, na falë të gjithëve, e na begaton të gjithëve me të mirat e ti të pakufishme të dunjas edhe të ahiretit. Inna Allahe ve melaiketahu ju sallu në alën nëbi, ja ju helledhina amenu sallu aleyhi ve sellimu të slima. Allahumme salli ala Muhammedi wa ala Ali Muhammed, kema sallita ala Ibrahimi wa ala Ali Ibrahimi, inneke hamidun mecid. Ve barik ala Muhammedi wa ala Ali Muhammed, kema barakta ala Ibrahimi wa ala Ali Ibrahimi, inneke fil alemine hamidun mecid. اللهم أعز الإسلام والمسلمين وأذل الشرك والمشركين وانصر من نصر الدين واخذل من خذل المسلمين اللهم من أرادنا والإسلام والمسلمين بسوء فرد سوءه وكيده على نحره وأشغله بنفسه واجعل تدبيره تدميره يا رب العالمين اللهم ردنا والمسلمين جميعا للإسلام ردا جميلا اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر المنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون وأقم الصلاة لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله محمد رسول الله